Po humë si bashkis tot, kjo se dhe kandidatin tjetër që humbi. Kandidati tjetër ishte bunë shumë i mirë, po sa humbi në Tiranë, e rafë me 50.000 vota, thot tani votoni prapë këtë që e refuzu tjerë. Ma dje, jo vedem kaq, po thot, unë, Halimi që na refuzu, marim dhe gritin që e refuzoj Durrësi. E, pak njerës kanë Tiranë që duhet sjellim dikë që Durrësi nuk e donte. Pastaj tha që ta kompletojmë listën, do sjellim tha dhe Fatmir Mediun. Në Tiranë, unë mendoja që ne duhet bëjmë Gërdecin si Tirana. Propozimi tyre është ta bëjmë Tiranën si Gërdeci. Në asnjë mënyrë. Në asnjë mënyrë. Kjo është shakaja më e poshtër që mundi bësh këtij qyteti. Ti sjellësh Gërdecin në Tiranë dhe thuash kjo është oferta e Republikës Re. Kjo është Republika Re. Kjo ishte Republika Re 90 ditë në çadër për t'i thënë Tiranës ne nuk e dum punën, ne dum gjumin dhe kjo është oferta jon, oferta e humsave dhe si qershia mbi tort vjen deputet në Tiranë Saliu. Vjen deputet në Tiranë Saliu. Imagjinoni do. A imagjinoni do duhet kesh shumë pak respekt për banorët e këtij qyteti se sa ti sjellësh Saliun dhe Mediun si oferta e Republikës Re. Dhe përgjigja e Tiranës është jo.